do të përcjell Kosovën në krijimin e një linje veçantë buxhetore sa i përket shqiptarëve të Luginës, meqense Kosova prej 3 apo 4 viteve, po edhe më parë, ka parapam mjete financiare në mbështetje të shqiptarëve në Preshevë, Bujanovac dhe Medveç. Pra, jo vetëm fizikisht, por ndjeni më afër me Kosovën. Pra, ka qenë më shumë mbrojtës se ajo në këtë rast. A nuk guxoj t'i ndaj, meqense ne jemi shqiptar, nuk ndahemi mes Kosovës dhe Shqipërisë, ne jemi shqiptar, jemi të gjithë. Kam fjalën tek mbështetja politike, jo. Po, mbështetje politike, por me sa pash edhe sot Ministrja për Evropë dhe Punë të Jashtme, zonja Elisa Spiropali, pati një reagim nga ku e përshëndeti rezolutën e Kongresit Amerikan dhe tha që problemet e shqiptarëve po dalin në dritë, problemet e shqiptarëve në Lugin po dalin dritë dhe kjo ka marrë një kahje të duhur. Unë shpresoj që ndikimi i saj po dhe qeverisë së Shqipërisë do të jetë shumë më pranë me problemet e shqiptarëve në Preshevë, Bujanovac dhe Medveç, si edhe në zgjidhjen e tyre. Duke ditur që Shqipëria është shumë afër integrimit me Bashkimin Evropian, besojmë që rruga saj nuk do të jetë vetëm integrimi, por edhe mbështetja shqiptarëve jashtë kufive të saj. Po, tashmë shkon në fund fare do jetë në dorën e autoriteteve në Beograd, të Vučićit dhe të tjerëve për të zbatuar këto rezoluta, ligje, thirrje, kërkesa apo qoftë edhe ultimatume. Keni besim, jeni shpresë plot që mundet të dëgjohen këto thirrje? Duke ditur që me Serbi nuk është problem të gjesë zgjidhje, po është problem që të pranohet zgjidhja. Unë besoj që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, veçmas Kongresi e State Departmenti Amerikan, do të bëjnë turistin mbi Beogradin zyrtar që të realizohet një hulumtim spaku në terren dhe nga ku do të nxjerren shifra të sakta apo të shihet të paraqitet në letër diskriminimi i shqiptarëve në Luginën e Preshevës, duke pasur parasysh numrin e saktë të shqiptarëve të pasivizuar, meqense Republika Serbisë e mohon një gjë të tillë, duke e vlerësuar pasivizimin në Bujanovac, Preshevë dhe Medveç si një çështje teknike administrative dhe as pak që nuk përkon me përkatësinë etnike. Gjithashtu, hulumtimi do të marrë masa edhe apo do të vihet re edhe në çështjet e integrimit shqiptarëve në gjyqësor, polici, shëndetësinë sekondare dhe institucionet tjera republikane që shtrihen Bujanovac, Preshevë dhe Medveç. Me gjithë përshkrimin që ju mbët, mundet që të ketë ndoshta ose duhet më saktë që të bëhet një kushtëzim siç serbët kërkojnë asociacionin Kosovë, pse shqiptarët në Luginë nuk kanë të drejtat e tyre? Patjetër duhet një paralelizim mes kërkesave të serbëve në Kosovë dhe kërkesave të shqiptarëve në Luginë të Preshevës. Ne kemi një plan 7 pikë të aprovuar nga qeveria e Serbisë nga viti 2013, meqense asgjë nga atë nuk është aprovuar. Do të thonë, në terren ka mbet situata edhe më e keqe, edhe më e vështirë. Unë shpresoj që Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë një faktor serioz dhe këtë drejtim nuk do ta tolerojnë si Bashkimi Evropian Serbinë që të arrihet marrëveshje dhe të mos implementohet. Unë besoj që marrëveshja apo trisnia e SBA-ve do të jetë shumë më këmbgulse dhe më e vështirë për Serbinë dhe institucionet e saj. Edhe diçka të fundit kam, Agon, si ndihen shqiptarët aty në Luginë me gjithë këto lajme që qarkullojnë, sidomos në vitet e fundit, bazat ushtarake të Serbisë në kufi me Kosovën, tensionet, plasi tani, plasi pastaj, konflikti, lufta, pra nga gjithë situata. Unë e thash mbrëmje me një televizion të Shqipërisë, shqiptarët e Luginës nuk jetojnë, ne mbijetojmë ditë për ditë. Është shumë e vështirë jeta këtu, meqense kemi të bëjmë me diskriminim, kemi të bëjmë me mos zhvillim, kemi të bëjmë me sfida që shqiptarët e pjesë e rajoneve të tjera nuk i kanë. Është shumë e vështirë jeta, por ajo që është edhe më dëmshme, nga këto sfida, nga këto probleme, kemi një migrim masiv të tërime shqiptarë nga Presheva, Bujanovac dhe Medveçja. Sidomos në 3 apo 4 vitet e fundit,
ka shumë pak të ri të cilët mbesin për të jetuar këtu, edhe ata të ri të cilat kanë mbet është faktori i punësimit që i mban, por ndryshe është shumë vështirë këtu të sigurohet një vend i punës, duke ditur që edhe atyve të rive të cilat kanë diplomuar në Kosovë, shteti nuk ja mohon diplomën dhe kjo ja pamundson një jetë të dinjitetshme atyre, por jo vetëm edhe atyre, por edhe të gjithë të tjerëve të cilat nuk kanë ku të punësohen dhe zhvillimi ekonomik është në stagnim e sipërm. Duke përfituar që kanë këtë bisedë, më jep dot një opinion për ato që po ndodh në Beograd, situatën politike? Prej 1 dhjetorit të vitit 2024 këndej situata politike apo situata përgjithshme politike në Serbi është jo normale. Do thotë shkollat kanë bojkotuar mësimin, universitetet gjithashtu dhe opozitarizmi nga partitë politike i ka kaluar studentëve. Gjatë muajit dhjetor dhe janar të vitit 2026 patëm një ndalesë të studentëve në për aktivitetet e tyre protestuese, por prej 4-5 ditëve të fundit studentët janë riorganizuar dhe po kërkojnë megjithatë zgjedhje sa më shpejt zgjedhje parlamentare në Serbi. Diskursi është shumë i vështirë të dihet se kush mund të përmbyset pushteti Vučić, duke ditur që ai nga pozita presidentit ka shumë indikacione që të konkurrojë për pozitën e kryeministrit. Do thotë është ai prap që vendos edhe për zgjedhjet, edhe se a do t'i pri partisë listës të cilën listës unifikuese të 3 apo 4 partive të cilat ai gjerë më tani i ka udhëhequr. Agon, faleminderit shumë për bisedën. Me nderë qofshin.